është 22 tetori dhe këta amerikanë në shtetin Wisconsin po votojnë për presidentin e tyre të ri. Një gjë të tillë po e bëjnë 14 ditë para ditës zyrtare të zgjedhjeve më të rëndësishme në botë që si vjet është me 5 nëntor. Në fakt, kur nuk ka një datë fikse për këto votime, por muaji është gjithmonë nëntor e dita me patjetër duhet të jetë e martë. Kështu ndodh qysh prej vitit 1845 sipas një vendimi të Kongresit Amerikan. Atëherë ky institucion erdhi në një përfundim se dita e zgjedhjeve presidenciale duhet të jetë e marta e parë pas të hënës së parë të nëntorit. Arsyet për këtë janë interesante, sidomos për ditën. Në vitet 1800, shumica e amerikanëve punonin si fermer dhe jetonin larg qendrave të votimit. Për të shkuar teto, atyre u duhej të udhëtonin të paktën një ditë. Një tjetër për të kryer këtë detyrë e për të kthyer në shtëpi. Votimi të dielën ishte i paimagjinueshëm, pasi kjo ditë e javës ishte e shenjtë për amerikanët dhe i dedikohej lutjeve në kishë. E mërkura u përjashtua po ashtu, për faktin se ishte ditë tregu gjithandej vendit dhe qytetarët e shfrytëzonin atë për shitblerje. Duke ditur këto rrethana, u vendos që zgjedhjet të mbahen të martën, pasi plotësoi kushti i krijimit të mundësive për qytetarët që ata të udhëtojnë një ditë më herët për të mbërritur në vend votime. Megjithatë, e marta që mund të ishte dita e parë e muajit u eliminua për faktin se 1 nëntori ishte dita kur fermerët duhet të përfundonin llogaritë e muajit paraprak dhe me patjetër duhet të ishin në shtëpi ose ferm. Bujqësia që arsyeja kryesore edhe për vendimin që votimet të mbahen gjithmonë në nëntor. Pranvera dhe vera e hershme ishin periudha kohore që në një farë mënyre pengonin amerikanët në angazhimet e tyre për mbjelljen e drithave. Vera e vonë dhe vjeshta hershme ishin në konflikt me vjeljet. Kështu që u vendos nëntori, me sakt java e parë e tij me arsyetimin se në ditët e mëvonshme të këtij muaji përkeqësohet moti, sidomos në pjesën veriore të vendit, ku të ftohtit e vashpërsohet.